Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë sankcionuar shefin e inteligjencës serbe Aleksandar Vulin, pas lidhjeve të tij me Rusinë dhe ndihmën që i ka dhënë Moskës për përpjekjet për destabilizuar rajonin e Ballkanit Perëndimor. Shebaja ka specifikuar se një vendim i tillë nuk është kundër institucioneve të Serbisë. Lidhur me këtë vendim ka folur dhe ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, duke shprehur dëshirën e tij që Serbia të bashkohet botës perëndimore. Për këtë ka reaguar analisti amerikan Daniel Server, duke pyetur se si mund të shkojë drejt perëndimit një shtet që ka sankcionuar shefin inteligjencës për shkak të ndihmës që i ka dhënë Rusisë. Si do të sillen një vend drejt perëndimit me një shef inteligjencë të sankcionuar se ndihmoi ndikimin keqdashës rus, ka pyetur ai.